Shoqata e të verbërve të Shqipërisë kërkoi zyrtarëve të mbrojtjes sociale të rishikojnë me kujdes dhe në bashkëpunim me ta reformën e aftësisë së kufizuar që ka ndërmarrë qeveria. Kjo reformë sipas tyre e godet rënd aftësinë e kufizuar duke ulur ndjeshme pagesat për mbi 140.000 persona me aftësitë kufizuara që jetojnë në Shqipëri. Projekti i hartuar nuk bazohet mbi ndonjë studim të thelluar mbi gjendjen sociale dhe ekonomike të personave me aftësitë kufizuar, thot kryetari i shoqatës së të verbërve Ardian Hysa. Funksionimi të pagesave, çka do të thotë që një person nuk mund të marrë dy pagesa njëkohësisht, pagesën e aftësisë kufizuar dhe pagesën e invaliditetit ose pagesën e pensionit, në rast se kemi të bëjmë me personave të moshës së tretë, kemi të bëjmë me cënimin e pagesave për sa i përket diferencimit të pagesave të personave që janë fëmijë dhe të personave të tjerë që janë moshë të rritur, çka do të thotë do të ketë një diferencim, fëmijë do të marrin pagesa më të pakta. Projekt reforma e vlerësimit të aftësisë kufizuar në sistemin e mbrojtjes sociale synon një mori rregullimesh në këtë fushë, por vlerësimi pohojnë veprimtarët nuk mund të bazohet vetëm në shkallën e dëmtimit të personave me aftësitë kufizuara, por si pas konventës së OKB-së duhen vlerësuar edhe përballja e këtyre individve me barierat dhe me realitetin. E deta të fituar nuk preken. Ato që do të preken janë vetëm rastet e abuzimit të ardhura prap nga ju. Jeni ju shoqata që na keni bërë prezente shumë raste ku shikoni që persona të tjerë që nuk kanë aftësinë tuaj të humbur, ata marrin përfitoj njësoj si ju, dhe kjo nuk është e drejtë. Dhe kjo reformë këtë rregullon. E para kjo reform, kur shihet në të gjithë vendin, do të ndikojë në mënyrë pozitive e para në cilësinë e jetës së personave me aftësi të kufizuar që përfitojnë nga ky sistem. Realizimin e një vlerësimi multidisiplinar në bazë të nevojave të individit, pra në qendër është individi. Shoqata e verbërve thotë se mbështetja financiare e personave me aftësi të kufizuara me skemën e re rrezikon të paksohet me 30 deri në 50%, duke vështirësuar akoma më tej jetën e tyre, sepse fondet janë të pamjaftueshme edhe në nivelin e deri tanishëm. Ata thonë gjithashtu se projekt reforma nuk bazohet në asnjë model të vendeve të zhvilluara dhe as në kriteret e OKB-së dhe Bashkimit Evropian. Kemi një lloj diferencimi ose një lloj cënimi të pagesave të ndihmësit personal për të verbrit apo ndihmësit personal për persona të tjerë me aftësi të kufizuara, çka do të thotë që nëse është ndihmësi personal i me kohë të përhershme apo është me kohë po themi është part-time, atëherë ata do të kenë një cënim të pagesave gati në 30% të asaj aktuale. Normalisht ka dhe një cënim për sa i përket ofrimit të shërbimeve, sepse këta thonë do më thënë që me rastin në qofë se do të kemi ofrim të shërbimeve, atëherë pagesat do të eliminohen fare. Si pas shoqatës e të verbërve, pensioni social nuk ka lidhje me personat e aftësive të kufizuara dhe nuk duhet vendosur si bazë për caktimin e shpërblimeve për ta. Pensioni social u jepet gjithë personave të pambrojtur mbi 70 vjeç, ndërsa kompensimet financiare u jepen personave me aftësi të kufizuara për përballimin e barierave të jetës tyre në të gjitha moshat. Kjo reformë ka një sistem të digitalizuar, për të gjitha të dhëna të hidhen në një sistem ku është transparenca e plot dhe ku të tëra të dhëna që vinë nga mjekët, sepse ne kemi kuptohet abuzivizmi ka shumë aktor, ka pasur shumë ndikime bënda nga grupe të ndryshme, ka pasur dhe mjekë që kanë abuzuar me ju, kanë pasur dhe mjekë që janë bërë palë për të abuzuar në një form tjetër, por ky sistemi digitalizuar nxjerr të dhëna të tilla që mund të ndjekim raste ku abuzohet në kuriste të tjerëve. Fajsuesit e të verbërve kërkojnë rishikimin e projekt reformës mbi bazën e studimeve të thelluara në bashkëpunim me shoqatat e personave me aftësi të kufizuara, si dhe pranimin e rekomandimeve të tyre që janë marrë nga përvoja më e mirë evropiane dhe botërore. Për Zërin e Amerikës, Ilirian Agolli, Tiranë.